Në seancën plenare të 7 marsit, në ngretarja e kuvendit, Ermonela Felaj injoroi protestën me pankarta dhe bilbil të deputetëve të opozitës dhe hodhi për votim 5 projekt ligje, mes të cilave edhe propozimin për shtyrjen e afatit të ligjit për investimet strategjike deri më 31 dhjetor të këtij viti. Procesi i votimit vazhdoi edhe pasi deputetët e opozitës i kujtuan drejtuesës së seancës Felaj se nuk kishte kuorumin e nevojshëm për të vazhduar me procesin e votimit. Kishim kuorumin e përshtatshëm për të filluar seancën. Siç kishim kuorum dhe vazhdojmë të kemi kuorum dhe për votimin. Dakord, po të uleshit do t'i kishin ndjekur të gjitha këto gjëra. Që një proces votimi të quhet i vlefshëm duhet të marrin pjesë 70 plus 1 deputet. Ndërkohë që në seancën e 7 marsit votuan për prezencën e tyre në procesin e votimit 68 deputet. Shifër që konfirmohet dhe në proces verbalin e zbardhur dhe të publikuar në faqin e kuvendit. 20 ditë më vonë, situata në kuvend ka ndryshuar dhe deputetet e opozitës kanë zënë vendet e tyre, pas një pakti të arritur me mazhorancën për ngritjen e komisioneve hetimore parlamentare. Megjithatë, legjitimiteti i votimeve të 7 marsit është rikthyer për diskutim në kuvend, ndërsa kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi ka kërkuar anulimin e votimit dhe përsëritjen e këtij procesi që ka qenë në shkelje të kushtetutës dhe rregullore së kuvendit. Bardhi pretendon në letrën e tij drejtuar kuvendit se shkelja është kryer me dashje të plot, duke kujtuar se ata e kishin paralajmëruar nën kryetaren Felaj për mungesën e kuorumit. Gjatë ringritjes së këtij pretendimi në seancën e fundit të sejntes nga Bardhi, Nikola u përgjigj se po priste qëndrimin e sekretariatit. Një burim zyrtar në administratën e kuvendit i tha Birnit se çështja po adresohej nga sekretariati për procedurat, votimet dhe etikën. Sipas burimit, sekretariati pritet të mblidhet brenda javës për të marrë një vendim nëse duhet anuluar seanca dhe të rihidhen për votim projekt ligje të miratuara në seancën e 7 marsit.